Ndodhemi në dyqanet e Natura Therapy, dyqani i vetëm bio i cili ju ofron suplemente ushqimore të cilat ju ndihmojnë në përmirësimin e problemeve të ndryshme shëndetësore që ju mund të keni dhe në fakt kam ardhur jo pa qëllim pasi kësaj here do t'ju prezantoj me një risi e cila është shtuar në dyqanet e Natura Therapy. Që prej disa javësh Natura Therapy mundëson që së bashku me një set blerjesh ju mund të përfitoni edhe kartën e fatit. Çfarë dua të them me të? Ju mund të bëni një set blerjesh të çfarëdo lloj produkti, e cila shoqërohet edhe me kartën e fatit. Kjo kartë fati ka brenda një çmim fitues, e cila mund të jetë një televizor, mund të jetë një celular, mund të jenë aparate të ndryshme shtëpiake, mund të jetë një aparat tensioni, mund të ketë shumë dhurata për ju. Pra, në një prej këtyre kartave ka absolutisht një dhuratë. Dhe me një set që ju blini, do të fitoni absolutisht diçka. Se çfarë është ajo, nëse është një dhuratë premium apo jo, kjo është në varësi të fatit tuaj. Ju e merrni kartën, e gërvishni dhe zbuloni se cila do të jetë dhurata juaj. Në fakt jam shumë kurioze pasi do ta provoj edhe unë fatin tim sot dhe jam shumë kurioze të di se ç'do të rezervoj fati për mua. Do të bëjmë një provë së bashku. Okej. Okay. Do shta po zgjedh këta. Gërvisht dhe fito. Televizor! Fitova një televizor, pra, bleva një set me aloe vera, së bashku të shoqëruara me disa suplemente të tjera, dhe përfitova si dhurat një televizor. E po, kësa i thonë që me të vërtet të shpenzosh shumë pak e të fitosh gjërat të mëdha. Keni mundësi të përfitoni këto oferta në Natura Therapy, e në fakt ndoshta mund të jeni fitues edhe të një iPhone 13 Pro Max. Unë jam fituese e një televizori. Si krye tani, unë dorëzoj kartën në një prej pikave të Natura Therapy dhe pas disa ditësh përfitoj produktin në duart e mia. Mund të jeni fitues që të gjithë, edhe ju që telefononi në numrin e telefonit të shënuar në ekran, pra dëshironi të blini setet e produkteve të Natura Therapy në përmjet call centerit, por edhe ju që vini në pikat e shqitjes në Natura Therapy. Mund të përfitoni çmime të mëdha dhe dhurata shumë të bukra.